Ai depurăm dacă mai mult pe secol pe bătăi și prins. Sepse ai atât ce s-a lubonia urente comunistă. Ai e urente comunistă. De cu se simte deși și pria tu bine nu doar ta comunistă. Ai e anticomunist. Anticomunismi idealist anticomunist. Mă d'accord, ishte anticomunist. Kemi filluar? Po, sigurisht. Por nuk mund të jesh anticomunist dhe me Hitlerin. Nuk shkon. Bëu komunizmi francez. Kjo ishte dhe propaganda e mbeli gjatë luftës. Po si jo propaganda e mbeli, keni veprime konkrete të shkon. Një pyetje, se nuk është mirë. A mund ta bëu një pyetje? Si ka mundësi atë? Nuk është mirë me Radio Londër, me BBC. Nuk është mirë që të simulon ku me ta fash. Të lutem. Edhe gjatë luftës. Po më edhe ai, se kishte Jafer Deva. E sulmuan atë. Tia, në Amerikanë në basë luftë, mos e në luftë, në luftë, më thuajnë në luftë. Po bravo, e që aferë devë në Amerikanë në banë në para. Jo, të bëju një pyetje. Nuk është mirë që... Edhe Veroqa nuk e ka në atemuar ka shumë, seriosisht. Edhe gjatë luftës kur nuk e ka për diçka. Po lejnë këto të një sektorë. Po nuk është e vërtet. I të bëte, i bëjmë firet të ndrimit të mos këndë të cedë. Është një firme që ne të diskutojmë për figurën e... Është e rëndësishme. Valli kombëtar nuk orientuar drejt në kohën e luftës, se po të kishte mbajtur një lëvizje nacionaliste, fuqishme, antifashiste, do kishte lepra në dorë. Jo, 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 në 24. Ku e thonë? Në periferi të Tiranës. Në Tiranë, në periferi të Tiranës. Po në Tiranë, mos periferi. Po mirë, më mendoni se Mitati do të merr pushtet dhe do të ftonte në Mal do do të ishte një anti gjerman. Auron, më fal, një sekond. Auron, Auron, valor Tiranë nuk do të merr dokument që ma në Tiranë kanë agjendë të anglo-amerikanë tani. Këto kur. Era, jo, kam një dua të pyes sepse kam një më thon çarkore e Frashërit që urdhëron trupat e ballit të ndërpesin operacionin me Gjermanë. Po, është një botuar. Po, është botuar. Dakor. Jo, të lutem njëra. Tani të lutem shumë të nxjerr çarkoren e 10 shtatorit ku ai jep urdhër të vriten pa mëshirë të gjithë ata që njihen si ballist. E kanë 10 shtator, po çarkoren e famshme. Për këtë po flas për Mitat Veroxhës, po. Atë në Veroxhë. Po, edhe mbas Mirës Labinotit. Tani më fal vetëm një sekond. Dua të di sepse dua të di. Kjo është e vërtet që Mitat Frashi kërkon mos luftoni me Gjermanë. Jo, është e vërtet. Ti drita e diellit. Një muaj më pas, jo, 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 të lutem shumë tani, jo, të lutem shumë tani, është korrekt. Po një sekond tani. Jo, a mund ta them se e dha dokumenti duhet të bëti një përgjigje, dakor. Çështja është korrekte, është shumë e komplikuar që luftës dy botërore. Sepse e përmendëm edhe çështën e kufive ishte shumë specifik, sepse edhe alatët anglo-amerikane, veçanërisht britanikët, siç e the edhe vetë, është mëse e vërtet, mund të shkëpusin jugun e Shqipërisë. Dakor? Dhe në këtë kusht e mjaft nacionalistëve sigurisht që ndiheshin mjaft keq me këtë gjë. Tani në lidhje me këtë çështje që është u botua deklarata e Mitatit datën 7 tetor, një muaj më pas, atëherë në bizën shëngjesh të Tiranës u takua me një general britanik, që ishte ardhur Kastile për të punë. Dhe ai mori një deklaratë shkruar të Mitat Frashit për luftë të bashkë. Ne kemi qenë një herë bashkë në emision. Ne kemi lexuar atë radiogramin që çon Davisi, Carlos ku i thotë, "Çi sot etudi e thotë, shkëpusni çdo gjë me ballën tot, sepse jam i bindur që jam." Është e dyta, është e dyta kjo. Po lem nuk. O, të lutem. Të lekë me ardhur diskutuar për Mitat Frashin. Ne shndrojmë vetëm këtë shkresa. Po, pra, këtë votem. Tani të lutem sur dokumenta alatve. Mos na fut në këtë histori luftës, ka firmosur luftës. Smaron kur? Ka dy palë, pala humse, pala fituse. Pala fituse, çdo maj fiton, vën atë paradën e famshme kundër nazistëve. Patjetër. Ka marrë fund kjo punë. Dhe nuk e revizionon as i vetmi gabim i Mitatit ishte i cili në por ne kemi ardhur të diskutojmë për Mitatin, për vlerat e tij, të tjerë tjerë për ato që ishte jashtë me siguri nacionalistë do të ishte tani. Jo, po ishte kryetari Mitati edhe kur gabonte, se Mitati ishte njëri, sigurisht edhe kur gabonte, mendonte absolutisht se i shërbente Shqipërisë. Mitati absolutisht. Nuk ishte Mitati e donte Shqipërinë. Jo e donte, po ka shkruar Shqipërisë si asnjë politikan tjetër. Që para që në fund të shekullit të 19, që në fund të shekullit të 19 është kryetari i, se s'po flasim, kryetari komisionit të kongresit të manastirit, nesër 110 vjetorit e prandaj me këtë rast vjen dhe eshta. Baba i gjuhës. Ka luajti një rol shumë të rëndësishëm në kultivimin e gjuhës. Ka qenë një politikan i nivelit lart.
E thash antar i qeverisë së Vlorës, antar i qeverisë së Vidit, antar i qeverisë, më falni, antar i qeverisë tjetër të Durrësit dhe ka luajtur një rol ekselent në mbrojtjen e çështjes shqiptare në konferencën e paqes. Në qoftë se s'do ishte mitati me ata patriotë të shquar që vunë gjithë pasurinë e tyre në shërbim të kombit, Shqipëria do ishte ricoptuar në konferencën e paqes. Dhe këto ta themi, ka botime ekselente në gjuhën, në gjuhën ka qenë mitati. Mitati zvajti në Paris. Jo, jo, mitati... U caktua... U caktu, mitati, dija... U caktua, po nuk vajti... Kryetari delegacioni. Dënjë në Zvicër... Mitati, jo. Mitati, dija... Si shte para në kovarës? Jo, jo, mitati ka, ka disa nga artikujt më të shkëllqyre... Artikujt mund të kërë... Artikujt të shkëllqyre... Në gjuhën, në gjuhën... Jo, jo, ne, bitë qërë kemi... Kështë nuk e o tregoj, basta ju e një më mirë kur se o tregoj. Në gjuhën franceze, sepse politikanë bërë si të asaj kohë, nuk mund të kuptonin Shqipen dhe një pjesë e tyre nuk dinin që ishte Shqipëria. Bile si pjesë e tyre e iluminuar nga helenizmi, kërkonin me çdo kusht të ricoptonin Shqipërinë e jugut. Mitati dhe elita politike shqiptare bëri çështë mundur për mbrojtjen e Shqipërisë dhe fatmirësisht edhe Yri dhe Ulsoni në loj, që u rikonfirmuan kufit e 13-së. Për saktësi dhe... historike, deri në janar të vitit 1920, kryetari delegacionit shqiptar në konvencën e paqes Paris ka qenë Luigi Bumçi. Deri në momentin final... Është etapa e dytë e caktimit delegacionit. Më fal, deri në momentin final, që t'jemi cakt historikisht vali. Jemi shumë të qartë. Ishte Turan pas për Medi, pasaj u zëvëndësua me Luigi Bumçi, dhe gjithë dokumentacioni dhe gjithë letrat që janë shkëmbyrë nga delegacioni shqiptar në janar, ku u vendosë për fatin dhe dini mirë juve, pas memorandumit anglo-franco-italian për coptimin e Shqipëris, ka firmosur Luigi Bumçi. Nuk ka qenë mitat frashëri. Jo, Luigi Bumçi ka qenë, ka qenë. Po jo mitat frashëri, pra se po më duhet që ka qenë kryetari i delegacionit mitat frashëri. U caktua nga Kongresi Durrësit kryetari i delegacionit. Kush? Mitat frashëri. Më fal, Kongresi Durrësit ka caktuar Turan Pash Përmetin. Edhe Turan Pash Përmetin. Turan Pash Përmetin gazetor, jo mitat frashëri. Dhe nuk vajti mitat frashëri. Nuk vajti në Paris mitat frashëri. Edhe Kuriku, mitat frashëri, Kuriku ka qëndruar në Zvicër. Nuk ka vajtur në Paris, se kanë dokumentat shumë të qarta. Dhe gjithë, po, letrat nga Zvicër, ka qenë Luigi Bumçi, pas Turan. Absolutisht, është i dyti Luigi Bumçi. Po, pikërisht, po, nuk ka qenë mitat frashëri, këtë duhet të themë. Ka letrat e famshme nga Zvicër. E di pra që ka qenë në Zvicër, dhe ka botime jashtë mase interesante. Nuk ka qenë pjesë. Ja, për shumë, zoti Milo thotë në një moment, dhe ke intervista sot e Panorama, që mitat frashërin, si politikanë, kanë, domethënë duke hequr pjesën e luftës, ka gabuar në raft parë vitin 13 kur braktis me smeshje malin, e kaluam këtë pjesë folëm. Andaj u tërhoq nga jeta aktive politike pas ditës 26 dhe u mbyll në botën e tij kulturore, letrare, shkencore. Qëndroi neutral ndaj politikave të Amezogut, kur kaluar dhe formimi i tij nuk ja lejonin indiferencën dhe mbyllën në kullën e Fildisht. Mitat Frashi gaboi në një moment historik ku njerëz si ai duhet i bashkohesh në rrymës së përgjithshme të aktive të antifashizmit. Domethënë sepse vër, në, ju e keni vër, e keni parë si një figurë. Sepse zonja Valentina tha, ai e ka dashur vendin, ka bërë më të mirën që donte. Ju e shikoni si njëri që e donte, po nuk mundi të vë dot një diskutim atë punë. Dëgjoj. E po shikoni si njëri politikisht të pamundur, politikisht të mbajmë një pozicion që të jemi edhe shumë të qartë e transparent me teleshikuesit. Nuk e vë kush në dyshim dhe unë nuk pajtohem me padyshim me kualifikimet ekstreme për mitat frashët. Jo, nuk ma zë doaj, absolutisht. Ka pasur ato? Por, duhet të them që ky njeri që ka gjithë ato merita dhe vinte nga një familje kaq e madhe. Pse mua më dhimbse, pse ky njeri në një moment delikat të historisë shqiptare mbajti atë qendrën që mbajti. Dhe po. Jo, i dha të drejtë. Pascal, nuk historia nuk përshkruhet me dhimbje. E parashikoj historia përshkruhet me realitet. Parashikoj komunizmin. Shikoni ju gjykoni historinë me mendjen e sotme. Jo, jo. Historia i sehen historian. Po, mendja e atërshme. Po le të kemi atë të partie këtu. Sa të partie mos mund të ndërprit. Po e partie kryetar partie më thua më ke marrë të dur partie tani. Futja kot tash. Mos mund të ndërprit. Po pse më personale? Po i marr se më bëri një pyetje. Nuk i marr personale. Po mirë të debatit. Nuk i marr personale, ti je djali i ri. Po do jem. Ti si e bër akoma shkencëtar?
ti kur të bësh këngëtar, duhet kalon ja 30-40 vite. Tani ti je plagjator ende. Me të paktën me atë libër që ke botuar. Por paktën me po dëgjoj, po dëgjoj tash, po dëgjoj tani. Dëgjoj deri në fund, pastaj rregull po, personale. Pastaj rregull, nuk ta kthej personale. Po, se ka një kategori si pura jote. Që kujtojnë se shkenca bëhet duke botuar dokumente dhe duke i diferencuar ato sipas qjetit. Jo, nuk është kështu. Po kështu e ke bërë. Janë botuar dokumente të cilat se më bëri një pyetje. I keni ashtaluar. Mitat Frashëri, edhe një herë po e them. Gjatë viteve pasi u tërhoq nga jeta aktive diplomatike në vitin 1926, dhe ta di opinioni se ai ka bërë një gest të madh që është tërhequr atëre. Atëre ai është gest patriotik, sepse ishte ministër fuqiplot në Athinë dhe i ka shkruar një letër zogut që ishte president dhe një letër tjetër ministrisë jashtme shqiptare të asaj kohe, në të cilën kundërshton me forcë marrëveshjen për dhënien e manastirit Shën Naumit dhe të Vermoshit Jugosllavisë. E kundërshton me fort dhe thot jap dorëheqje se nuk pajtohem me këtë akt të qeverisë shqiptare. Dhe u kthyen në Tiranë vetëm për këtë. Dhe u tërhoq nga jeta politike dhe pastaj ka gjithë atë veprimtari mjaft të dobishme si intelektual, si njëri kulturës, me atë librarinë e tij të famshme që ishte një universitet për rinin shqiptare. Dhe por unë e kam si vërejtje që ky njeri pse duhet të rinë të i të requr, pse duhet të rinë të i të requr, i kishte gjitha mundësi që të shprehte pikpamjet e tij, se e vërteta është që ai qëndroi më njanë sepse nuk e donte zogun, por nga ana tjetër edhe nuk donte të futesh në luftë me të. Po qese do ishte treguar aktiv, luftarak, kundër gjitha atyre politikave të Ahmet Zogut në atë periudhë, emri i tij do ishte lartësuar akoma më shumë. Por nuk është, më fal, por nuk është gjynaq, nuk është gjynaq që mbajtë në atë pozicion. E zgjodhi vetë edhe kontriboi në fushën e kulturës. Unë këto ditë kam shfletuar një alban, një bibliografi të bibliotekës shqiptare. Gjuna po jo Pascal, sepse ka një kontribut shumë të rëndësishëm në kulturën shqiptare. Po kush e vënë në dyshim? Ka artikuj shumë të rëndësishëm edhe në raport me qeverisën e tyre. Më fal, kush e vënë në dyshim këtë gjë? Asun se do të themi gjuna. Ajo ishte një zgjedhje vetë. Po mirë, unë atë po them tash, mos lot bëjmë lot rafiale këtu tash. Unë kam shfletuar këto ditë një bibliografi të bibliotekës kombëtare për Skënderbeun. Më është dashur për punët e mia. Dhe kam parë me 10 libra të Mitat Frashërit që janë në fondin e artë të literaturës për Skënderbeun Bibliotekë Kombëtare dhe ka shënime. Po vetëm për ato vlera që i ka lënë ai Bibliotekës Kombëtare, libra të rallë për Skënderbeun. Shumë të bukura, shumë të vjetra. Ja një vlerë e veçantë që unë si studius e respektoj shumë. Po sa të tilla ka, sa të duash ka. Po këtu po flasim për një figurë komplekse dhe gjersa e sollëm muhabetin që të diskutojmë për luftën, do themi mendimet tona si e shikojmë neve atë. Dhe siç po i themi, por më personale. Bashkohem plotësisht me juve, edhe me Fatosin dhe me këdo tjetër që ka qenë njëri i madh i kulturës, i albanologjisë, i Eç Kapelen, me shumë respekt. Prandaj do vete edhe nesër në ceremoni. Për këtë profil të tij, sugjeroj më. Kam pasur fatin të lexoj. Ose ju sugjeroj të mos shkosh thotë ti ka. Mitat Frashëri duhet pranohet si çështë. Kështu duan ta ballistët e sotshëm. Po ja, e shikon tani ja filloi. Po jo ju si komunistët e akoma të sotshëm. Mitati është. Jo, zysh të lutem vetëm pak diçka. Mitati. Po zysh të gjithë të lutave, zysh apo ju lë po do flas. Po ja, un 30 sekonda flas dhe fjalën dhe s'kam nevojë të flas me minuta të gjera. Jam konsciz, kam edukim tjetër, shumë pro perëndimor dhe as pak te nga bota tjetër. Ke shkruar në ballë. Po, duket, patjetër. Dhe Mitat Frashëri tregoi që ka të drejtë, edhe në raport me luftën, sepse parashikoi se do të ishte komunizmi për Shqipërinë. Kjo i jep një vlerë shumë të madhe atij, dakor? Ai e kuptoi fajmirisht se do të ishte komunizmi. E kuptoi që nga lufta civile që plasin në Shqipëri, që nga fakti që lvizjen e majt e morën armiqt tradicional të Shqipërisë, pra slavët e tjera shumë rrad. Kështu që këtu figura e tij ka një dimension tepër të veçantë dhe ai sot vjen si figurë edhe profetike.
sepse atë që ai ka parashikuar kanë dalë diçka e vërtetë. Po, do të bëjmë. Po, tjetër mund ta bësh. Kush i solli pushtet të majtën? Në Shqipëri? Po. Mendoj që e solli lufta civile. Kush i solli pushtet? Kush i financoi? E britanikët, po. Komunistët erdhën, komunistët erdhën pushtet me paratë, me armët, me ushqimet dhe me veshjet. E anglo-amerikanëve. Këto nuk u dhanë. Jo të Jugoslavëve. Jo, po këto nuk u dhanë. Jugoslavët kanë një pushk. Po mirë, po mirë. Atë është sukses këtu mbrapsht kjo influenca tjetër. Një tjetër. Pra, u mendoj, jo ka diçka tjetër. Jo, jo, ka diçka tjetër. Se ti që ke parë dokumentat. Edhe në Greqi fituan komunistët zotë Ripo, ndërhyjnë ata që ndërhyjnë atje dhe fituan ata që fituan. Komunistët në Shqipëri erdhën me para. Fatkeqësisht jemi një vend me një rregull politik tepër të parëndësishëm dhe kjo është ajo që ne lutem. Të lutem. Të lutem më njëherë. Ka diçka tjetër. Pranojeni më sa jo historike fatkeqësisht arma time. Jo, do të ndërmuan. U mendoj që e majta në Shqipëri do të vi vetëm për një gjë ndërmi tat frashit, i cili ishte paqësor, sepse po ishte mi tat frashit më me këmbë në tokë. Dhe realisht konte një përballje të fortë ishin sigurt që komunizmi do të fitonte. Kaqë dëgjoj të flasim, dëgjoj. Dëgjojon. Të lutem, ne erdhëm këtu të flasim për figurën e tatit, për ta lartësuar, për ta respektuar etj etj dhe nuk kemi pse të vazhdojmë të gërgërgëret e jo lufta e ballistëve etj etj dhe mos na fut. Muhabetin atë se na e prishë fare. Do ta them një herë tjetër. Sa armatime, furnizime etj etj mori balli kombëtar nga aleatët? Sa? Mori 50%, po. Po ta thua. Nacionalistë më po. Çfarë thua? Kamara Baskupi, po balli s'ka marrë asgjë. Balli Vlorës asnjëherë. Merr te balli Vlorës patjetër. Ore, jeni rregull apo jo? Se gjëja ke botuar dhe ato dokumentat. Po si, s'ka marrë asgjë. Pra anglo-amerikanë nuk furnizonin. Po çetat e butkës etj me radhë. Kush balli Vlorës? Kush balli Vlorës? Balli Vlorës iku ai, Zylia Penica iku u vran në shtator. Ishte edhe Skënder Muça më pas. Po Skënder Muça nuk mori ja. Skënder Muça shëtironte. Merë fjalën e të lënjërit. Atëre pagoi. Atëre unë bashkoj me Raldin, se po të shofim nga perspektiva e sotme, sigurisht është fare qartë se fitoria e frontit dhe partijës komuniste i solli pas 45-ës një sistem realisht jo diktatorial, po jashtë masë gjakatar Shqipërisë. Kështu që nga perspektiva e mitatit, kishte shumë të drejtë që mbante këtë qëndrim ndaj komunizmit shqiptar. Por, nga ana tjetër, duhet të themi që komunistët erdhën edhe për shkak të gabimit të elitave, edhe për shkak të gabimit të vetë mitatit dhe të gjithë elitave të pas 39 në luftë. Absolutisht. Jo, po themi. Po foni këtë. Ne këtë po themi. Shqiptarët prej natyrës është kopfdashë. Ja një moment një bankin me vete edhe ikin nga lufta ta 43 miqave do të ka prapë gabim të esencial që sol që ndihmuan në sfera e komunizmëve në pushtet. Në falj, dhe në bazë 45-ës, ata që luftuan kundër Gjermanëve, sot një regjim gjakatar në vëndet dhe e tjerë. Nuk do marë më kurë me në debatë për luftën. Ta mbyll të pjesën e tretë me një fjalë të vetë, pitat frashërës, shqiptari për natyre është kotë si dashës, plot vanitet dhe egoizëm, nuk i pëlqen kur të shodhet një ofajnë dhe të metën e ti. I pëlqen kur do